Nga folëturja e kuvendi, Sali Berisha thiri shqiptarët në protesta kundur e diramës dhe asaj që ish krej ministre e cilëson si vjedhjën e zgjedhjeve të 14 majt nga makineria elektorale socialiste dhe bandat e saj. Ka vetëm një rrugë që ju të votonit lirë, ka vetëm një rrugë që e dirama të mos ble me para të tuaja publikisht votën, ka vetëm një rrugë që e dirama të mos ble me para në ndorë, qina milion euro vota, ka vetëm një rrugë që e dirama të mos përdorë zgjensit fantazm, kundra jush për të shkelmur vullnetin tuaj dhe kjo rrugë është protesta, protesta dhe vetëm protesta. Përdorimi aparatit qëtetror në favor të pësë për të vjedhur kërcenuar qytetarët për vendet e punës ishte njëri nga faktore që ndikojnë në rezultat si berishës, por akuza kërësore që a i bëndaj socialistëve janë votuesit falcë që kanë votuar si pas ti më shumë se një herë në shumë prej bashkive të vendit. U përdorën zgjelsit fantazm apo zgjelsit që votuën potencialisht mbi një herë, dy apo tre herë në qytete dhe vendet të ndryshme. Ishin në total 527.000 të tilë. Berisha foli edhe për tensionet në verit e Kosovës, ku akuzoj e di Rama si anti-shqiptar me shëndrimet e ti ndaj Albin Kurtit. Këto surme që Rama i bën ndaj Albin Kurtit dhe qeverisë Kosovë, të regojnë se kjo është një kryeminister fund e kryu anti-shqiptar, sklav i padronit ti në Beogradë.